kush është gjyqtari për masën e nesër ndaj Veliajt, zhdim për të, t'ja themi njerëzve fare thjesht shkurt e sakt. Çfarë ka bërë ai ide? A ka gjykuar çështje të bujshme? Ka gjykuar çështje të bujshme. Emri. Enigert Pollumbi është gjyqtar. Po që se e kemi e shohim aty. Është gjyqtar në gjykatën e apelit të posaçme, prej disa vitesh aty në fakt. Ai ka gjykuar çështjen e ish-ministrit të brendshëm Erion Veliajt, i cili është Samir Tahiri. Është pikërisht ky që Samir Tahiri. Ndërruar të shikoj se ky gjyqtari Enigert Pollumbi, i cili ka gjykuar çështjen e ish-ministrit të brendshëm Samir Tahiri, i cili u dënua nga ai duke hequr edhe mundësinë e zotit Tahiri për t'ia ndryshuar dënimin me burg në shërbim prove. Ai ka qenë personi i cili i hoqi nenin 59 dhe Samir Tahiri shkoi në burg. Gjithashtu ai është personi i cili e riktheu Sali Berishës një masë sigurie, pasi gjykata e posaçme vendosi t'i heqë arrestin në shtëpisë, e cila vendosi ta lërë pa një masë sigurie, ai vendosi ta rikthej në një masë sigurie duke u paraqitur 2 herë në muaj në prokurorinë e posaçme. Kështu që ky gjyqtar ka treguar që në momente presionit më dha, ka ditur t'jap një vendim bazuar në prova dhe fakte. Kështu që kam përshtypjen që këto 2 raste tregojnë se sa mund të intimidohet një gjyqtar si Enigert Pollumbi. Kështu që duhet pritur edhe pak, ju e thatë që nesër është dita e madhe e provës, por duke patur parasysh se çfarë ka ndodhur deri në këto momente, me këto raste që unë tregova, por edhe me arsyet pse prokuroria e posaçme kërkon ta mbajë në qeli zotin Veliaj, unë kam përshtypjen që Erion Veliaj do ta ketë shumë vështirë që t'i ndryshohet një masë sigurie, aq më tepër që do të hapet edhe një precedent për raste të tjera me të njëjtat akuza. Ka patër sulme të ashpra, ta hedhim tani këtu, edhe një pyetje që unë mendoj që është e rëndësishme, të ashpra ndaj Olc Dados dhe ndaj Erion Banit. Madje ditët e fundit e kanë shpallur edhe grek. Si ke parti? Po ti du të shikosh se partia Thuria me këtë punë duhet merret. Thuria djeras edhe si gazetarë. Me luhatjet psikologjike të personave që janë shpallur dhe grek, për shumë. A është ky një mesazh dhe për gjyqtarin tjetër? Pra që e presin të njëjtat sulme edhe këtë, se ne i thamë avokatit është pyetëm dhe avokatin e gjitha, ishtë një tha me integritet shumë gjyqtari e gjitha, por sulmet kanë qenë të panuarta, si që keni parë. Pra, mund të presim njëjtat sulme dhe për atë, si që kemi parë sulmet e mëdha për Olc Dado është bërë objekt. Mendoj që kjo është strategjia e mbrojtjes së zotit Veliaj dhe avokatëve të tij. Kam përshtypjen duhet të sulmuar prokurori në mënyrë që ta kthejmë personale të gjithë akuzën që është ngritur ndaj zotit Veliaj. Kështu që kjo është strategjia që ata kanë zgjedhur për të mbrojtur. Momentin që bie prokurori, atëherë nëse bie prokurori, heq dorë prokurori çështjes, atëherë në një farë mënyrë zoti Veliaj të jepet e drejtë sepse prokurori e ka pasur personale me të dhe ja ku hoqi dorë dhe i gjithë ky hetim që është zhvilluar këtë vit sa i takon pasurisë, do të jetë nul. Unë dua të them që nuk është hera e parë që një person i cili ka probleme me drejtësinë në Shqipëri vendos të marrë një avokat amerikan. Kemi rastin e Emiliano Shullazit, i cili në mos gaboj 2 ose 3 vite më parë vendosi të marrë një avokat amerikane për në mënyrë që të përballet me drejtësinë shqiptare më mirë, por nuk pati asnjë efekt mbi drejtësinë shqiptare, nuk pati asnjë efekt mbi gjyqtarët, nuk u kompleksuan gjyqtarët se në Shqipëri erdhi një avokate amerikane. Kam përshtypjen që kjo faza e kompleksimit nga një avokat amerikan, kam përshtypjen që drejtësia shqiptare dhe kryesisht gjyqtarët dhe prokurorët që janë në prokurorinë e posaçme e kanë të kaluar. Djali i ri ti mos e thuaj me plot. Unë them mbi eksperiencën që kam parë deri tani. Sigurisht që ju keni eksperiencë më shumë se sa unë. Po unë kam parë me thënë Amerikën, ti e shikon Amerika tani. I njihni më mirë. Për shembull, po të thotë mund të ndryshë Elon Musk, po themi për një çështje të këtë lloji të gjitha dhe ti çfarë do t'i bësh? Edhe avokati që vjen aty me këtë pushtet vjen, unë tha, ai shpjegoi rregullat amerikane këtu.
Që ato të marrin. Po në fakt kemi kod penale. Në fakt kemi kod tjetër zoti Rakipi. E drejta penale në Shqipëri me të drejtën penale të modelit Po pra ndryshon se ta spjegova se me avokatin ton. Të ditur që unë ngrit aty dhe tha gjëra si amerikanë dhe ata donë të nxjerrin jashtë. Kështu që unë nuk di që të ke ndryshuar. Nuk dim ç'ndodh me këta amerikanë tani. Për ta mbyllur, nuk di që të ke ndryshuar, po them, pozicioni i prokurisë në raport me zotin Veliaj. Po kam përshtypjen edhe i gjykatës, sepse gjykata e shkallës parë ka vendosur mbi tre gjëra kryesore që janë rreziku i prishjes provave, dhe për kjo ka qenë arsyeja pse ka çuar në burg gjykata, po si zoti Veliaj është kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe kishte në dorë që të prishte provat, dhe çfarë do të ndodhi nëse zoti Veliaj nesër lirohet dhe vendoset një mas sigurie detyrim paraqitje, po them, dhe ai shkon të pasnesërme në zyrë, ku në të njëjtën kohë prokuria e posaçme ka dhe disa hetime të tjera për të, si çështja e incineratorëve, ndrageta, 5D apo dhe çështje të tjera. Rreziku për dalë jashtë vendit, në çdo rast zotit Veliaj nëse i jepet një mas detyrim paraqitje sigurisht që mund të largohet nga vendi, dhe një ndër arsyet që ka argumentuar gjykata në shkallën e parë ka qenë edhe pjesa se zoti Veliaj nuk është penduar në momentin që ka intimiduar një oficer të byros kombëtare të hetimit, dhe duket që nuk ka reflektuar, pasi edhe nga statuset në Facebook ai vazhdon me të njëjtin ritëm duke goditur oficerin e BK-s me emër mbi emër, por edhe prokurorin e çështjes dhe zotin dhe gjyqtarin e shkallës parë. Apo biografinë e BK-s. Edhe një edhe një gjë zoti Rakipi Çari dilte 100% grek. Zoti Rakipi, edhe një gjë tjetër. Ja gjenti asfalis. Te pjesa e grekëve ishin te pjesa që nxjerrin grek janë mediat në dispozicion të zotit Veliaj, të cilat bëjnë këto të themi thurin këto lloj situatash. Ndërkohë që me agentin e byros kombëtare të hetimit, zoti Veliaj është prehur drejt për drejt. Ai ka qenë aktivisti i PD-s, merret me notat dhe diplomën e prokurorit Orizdato, pra ka një intimidim shumë të madh edhe në artikulimin publik të vet zotit Veliaj. Kështu që pyetja që lind është, nëse është ky qëndrim që ka Erion Veliaj ndaj prokurorit të çështjes, çfarë tremba atë që të merret me dëshmitarët, të cilët janë shumë të rëndësishëm dhe me vlerë për prokurorinë sa i takon hetimeve. Nëse ai publikisht bën kaq, imagjinoni jo publikisht çfarë bën. Jo publikisht. Rakipi duat si publikisht e ruan pak etikën ndaj prokurorit, gjyqtarit, dëshmitarëve e tusit. Imagjinoni tani çfarë bën në një bisedë personale. Qartë. Zoti Rakipi duat sjellë edhe një analogji tjetër se çfarë do të ndodhi me hetime të ngjashme që ka prokuria e posaçme në raport me subjekte të tjera si që janë Ilir Meta apo Ilir Beqaj. Kanë të njëjtën akuzë si zoti Veliaj, korrupsion edhe pastrim të parave. Çfarë do ndodhi nëse zoti Veliaj shohet masa nesër, i lindet drejta që të gjithë ata subjekte që janë në hetim nga prokuria e posaçme, unë përmenda 2, po mund të jenë dhe më shumë, ata me të drejtë, por edhe në debat publik pastaj do i bie që spaku i ka mbajtur në burg kod, dhe mbi ta akuza e korrupsionit dhe pastrimit parave nuk është ngritur siç duhet.